Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Balkan Talks. Edhe në emisionin e sotëm do të fokusohemi tek problematikat e thekshme që mbisundojnë në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Por ato do t'i shohim nga një këndvështrim krejt ndryshe. Në lidhje direkte nga Britania e Madhe është zoti Dennis McShane, i cili ka qenë ministër shteti për Europën dhe Amerikën e Veriut në qeverinë britanike të drejtuar nga ish-kryeministri Tony Blair. Zoti McShane, faleminderit shumë vërtet që gjetët kohë të bisedonit me ne dhe mirë se vini në program. Faleminderit, shumë kënaqësi. Zoti McShane, lexova një shkrim tuajin i cili më tërhoqi vëmendjen kohët e fundit. Ju thoni se ekziston një perceptim i përhershëm në Perëndim se Serbia nuk mund ta pranojë ekzistencën e Kosovës. Pyetja ime është: Perëndimi hyri në luftë në vitin 1999 për ta mbrojtur Kosovën kundër Serbisë, por gradualisht ai, pra Perëndimi, po e pranon pikërisht mesazhin që ju nënvizoni. Çfarë po ndodh? It's a European tragedy. Imagine that 25 years after the end of the fighting and the great hate, unbelievable hate, say, between Germany and France, so 25 years later, in 1970, those two countries still refuse to recognize. Është një tragjedi evropiane. 25 vjet pas përfundimit të luftimeve dhe urrëties së pabesueshme mes Gjermanisë dhe Francës, 25 vjet më vonë, në 1970-ën, këto dy vende ende refuzojnë ta njohin njëri tjetrin. Imagjinoni kur Irlanda u bë e pavarur në 1920-ën, Britania e Madhe tha se nuk ekzistonte. Nuk ka të drejtën të ekzistosh, që ishte ende provinca e Anglisë. Kjo po ndodh në të gjithë Ballkanin perëndimor dhe po zvarrit të gjithë rajonin, kryesisht për përfitim të Vladimir Putin. Pra, në vend që t'i bashkohemi Evropës, që të gjithë e shpresojnë në 1999 të ndymyshin, po shohim se rajoni refuzon të marrë përgjegjësi dhe të ecë përpara. Evropa mund të bëjë më shumë, por padyshim pengesa kryesore mbetet Beogradi dhe sigurisht Kremlini që e urren Bashkimin Evropian dhe i pëlqen të shohë çdo pjesë të Evropës të destabilizuar përgjithmonë. Zoti McShane, në Perëndim ka ende shumë shqetësime për cilësinë e zgjedhjeve politike që u organizuan në Serbi në mesin e dhjetorit të kaluar, sepse u konfirmuan vjedhje dhe manipulime masive të votave nga vëzhguesit ndërkombëtar. Por tani, presidenti Vuçiç po krijon qeverinë e tij të re dhe mblodhi parlamentin e ri. Pra puna për të vazhdon normalisht, ndërsa nga Perëndimi ka më shumë retorik se sa veprime. Just rhetoric from the West, but no action. Yes, that's a fair point. I remember being in Albania 20 years ago when there were accusations of massive vote rigging there. I don't think rigging is unique to Serbia. It's perhaps a regional... Po, është vërejtje me vend. Kujtoj që kam qenë në Shqipëri 20 vjet më parë dhe akuzohej për manipulim masiv votash. Nuk mendoj se është unike vetëm për Serbinë. Është problem rajonal. Dallimi kryesor konkretisht sot është se zoti Vučić nuk është budalla. Përkundrazi është njeri i zgjuar, ka qenë punonjës shtypi në kohën e Slobodan Milošević, i cili ishte një politikan i zoti edhe pse dallohej për politikat e pista dhe spastrimin etnik, por sigurisht zoti Vučić po i shet një sasi modeste municionesh nëpërmjet Bullgarisë presidentit Zelenski në Kiev dhe kështu për këndvështrimin perëndimor, veçanërisht ata amerikan, u pëlqen të godasin të gjitha vendet që po i mbështesin në ndonjë nga ndërhyrjet e tyre ushtarake. Nëse ndihmoni duke dërguar disa pajisje ushtarake dhe municione, armë të vogla për Kievin, atëherë ju jeni në rregull për momentin, por asgjë nuk është në rregull sepse i gjithë rajoni po humbet trurin e tij më të mirë, duke i lënë të ikin ata që munden në Evropë ose më larg, në Amerikë dhe Kanada. Nuk ka një qeveri të qëndrueshme të përhershme, apo qendër rajonale midis Athinës dhe Alpeve. Kjo është shumë e keqe për të gjithë Evropën. Tani liderët evropian, kancelari Schulz, presidenti Macron kanë shumë probleme të tjera për momentin. Aktualisht ka dhunë të drejt për drejt në Serbi dhe Kosovë, po thjesht vazhdojnë me punët e tjera. Chancellor Scholz, President Macron have very, very other problems on their plate. And providing there is actual violence, direct violence in Serbia and Kosovo, then, yep, they just
carry on with next business. E kuptoj. Zoti McShane, sulmi terrorist që ndodhi në veri të Kosovës në shtatorin e kaluar, sipas analistëve shumë të njohur politik në Ballkan, ishte e ngjashme me atë që ndodhi në fillim të agresionit kundër Kroacisë dhe Bosnjës në vitet 91-92. Ata madje nënvizojnë se ajo ishte një lëvizje përgatitore për të krijuar një zonë të pushtuar që do të quhej Republika Serbe e Kosovës. Mendoj se incidenti në Banjsk nxori në pa natyrën e vërtetë të presidentit Vuçiç, por duket sikur askush në Perëndim nuk do që ta shoh atë. Pra se kush është ai në të vërtetë? Yes and no. I think Vucic only knows how to play the Serb nationalist card. In that sense, he's a mini Vladimir Putin. Putin is an aggressive Russian nationalist who hates the European Union. Mr. Vucic is an aggressive Serbian nationalist who hates partnership. Po, mendoj se Vučić di vetëm të luaj kartën e nacionalistëve serb. Në këtë kuptim është një mini Vladimir Putin, që është një nacionalist agresiv rus dhe urren Bashkimin Evropian. Zoti Vučić është një nacionalist agresiv serb që urren partneritetin me pjesën tjetër të Evropës. E dim këtë. Nga ana tjetër, sot kemi ende forcat e KFOR-it në Kosovë, kështu që nuk mendoj, po të shikojmë përtej provokimit në Banjsk, pam një shembull tjetër të liderit të opozitës serbe, Nikola Sandulović, një i ri i rrahur brutalisht, mund të ishte në spital tani po t'i dilte kundër zotit Putin në Rusi, por pasi ka pësuar rrahje shumë të rënda nga policia e Vučić, kështu vazhdon. Ne nuk kemi këtë mekanizëm. Nuk do të dërgojmë KFOR-in në Serbi, nuk do të pushtojmë Serbin. Askush nuk do ta pushtoj. Personalisht uroj që zoti Macron, Spanja me liderin socialdemokrat Pedro Sanchez, por nëse shkon në Madrid, të gjithë do të thonë se Kosova është si Katalunja. Nëse e njohim Kosovën, kjo do të thotë se nacionalizmi i çmendur në Katalunjë do të kërkojë pavarësinë. Pra, këto janë vetëm çështje që Evropa nuk i ka zgjidhur vërtet dhe a social democratic leader, Pedro Sanchez, but if you go to Madrid, they will say, oh, Kosovo is just like Catalonia. If we recognize Kosovo, that means the crazy nationalists of Catalonia are going to demand independence. So these are just issues that Europe hasn't really worked through, and oddly enough, just to finish this point, Kosovo has behaved well. Kosova është sjell mirë, nuk provokon dhunë, është përpjekur të luajë brenda rregullave. Ka ndryshuar qeveritë nga zoti Thaçi te zoti Kurti, por nuk shpërblehet në mënyrë të përshtatshme dhe të barabartë. Nuk mendoj se Kosova ka një politikë të jashtme për Evropën, që shpjegon historinë e Kosovës në pjesën tjetër të Evropës. Ju e dini këtë, mund t'ju a them që te pyetja e parë apo e dytë, por më besoni, këtu jam në Londër. Londra është jashtë lojës së Bashkimit Evropian tani. Shkoj në Paris, në Madrid, në Berlin dhe njerëzit nuk i din këto hollësi. I go to Paris, I go to Madrid, I go to Berlin, and people don't know these details. Absolutely. Aktualisht, zoti McShane keni cekur një temë shumë të rëndësishme. Siç e thatë, disa europian thonë se nëse e njohin Kosovën, Katalunja do të pavarësohet. Këtë ju e konsideroni një marrëzi të plot, por ju shtoni, 5 vendet mosnjose duhet të bëhen serioze dhe ta njohin sovranitetin e Kosovës. Duket sikur ky është ngërçi. A do ta marrin guximin geopolitik në Ballkan, por edhe në Europë për t'i hequr përgjithmonë këto probleme nga Ballkani perëndimor? Will they take the courage geopolitically in the Balkans, but even in Europe, to basically remove these problems from the Western Balkans once and for all? I would like to think so, but I've written articles in El País, the main Spanish paper, in Catalemini, the main Greek paper, because Greece also... Do të doja të mendoja kështu, por nuk jam I bindur. Kam shkruar artikuj në El País, gazeta kryesore spanjolle, Kathimerini, gazeta kryesore greke, sepse edhe Greqia është shumë miqësore me kosovarët. Ka shumë investime greke, kosovarët janë të mirëpritur në Greqi si punëtor, ka ekonomi dinamike greke, por prap mbani mend sa vite u deshën gati 30 vjet para se Athina të përgatitej të pranojë ekzistencën e një vendi shumë të vogël pas Titos, pas Jugosllavisë, Maqedoninë e Veriut. Maqedonia e Veriut tani është e pavarur, ndryshoi emrin, që është një veprim I mirë dhe I zgjuar. A është më afër Bashkimit Evropian? Ende jo. But is it any closer to the European Union? Not yet.
Mr. McShane, Zoti McShane, doja t'ju tërhiqja vëmendjen në një tjetër çështje të rëndësishme. Miroslav Lajçak, i dërguari special i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, dhe Joseph Borrell, shefi i politikës së jashtme të Bashkimit Evropian, janë nga Slovakia dhe Spanja, që nuk e njohin pavarësinë dhe sovranitetin e Kosovës. A është kjo një lëvizje naive nga ana e Bashkimit Evropian, apo mos ndoshta është diplomaci shumë sofistikuar? Well, I don't know about the latter point, because in the end, the European Union's foreign policy is only what its big countries permit it to do, and very often a small country can block. Se di për këtë pjesë, sepse politika jashtme e BE-s lidhet vetëm atë që janë përkushtuar të bëjnë vendet e mëdha dhe shumë shpesh një vend i vogël mund të bllokojë iniciativën e politikës së jashtme evropiane. E njoh Joseph Borrell, prej shumë vitesh kam ecur me të në malet Pirenei, është një katalanas krenar socialist. Është katalanas krenar socialist që për herë refuzonte të kënaqte nacionalizmin dhe separatizmin katalanas. Lajçak vjen nga Slovakia, e cila u shkëput nga Republika Çeke, u bë në një mënyrë paqësore dhe inteligjente dhe dy vendet e njohin njëri tjetrin. Janë fiksuar me zotin Orban, duke përdorur pakicat slovake dhe minoritetet rumune në Hungari, për të shkaktuar telashe dhe përçarje. Nuk kemi lider të mëdhenj për momentin, në fund duhet të vinë kryesisht nga Beogradi. Beogradi mund ta zgjidhë këtë ngërç nesër, por ndoshta zoti Vuçiç mendon të ketë një vend normal në të cilin nuk do të jetë president. In the end, it has to come principally from Belgrade. Belgrade can cut this story not tomorrow, but maybe Mr. Vucic thinks having a normal country is one in which he won't be president. Zoti McShane, në një artikull tuaj ju shkruani, Kosova nuk ka lobuar kur efektivisht në kryeqytetet europiane dhe ka fokusuar lobimin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që është e kuptueshme sepse ata e ndihmuan shumë. Gjatë vizitave të mia në Prishtinë, ju thoni, u kam thënë të gjithë kryeministrave të Kosovës se e ardhmja e tyre do të vendoset në Paris, Berlin, Rom, Madrid dhe në Londër. Pra ata duhet të bindin politikbërësit e këtyre vendeve. Çfarë mendoni ju për politikën e jashtme të Kosovës kundrejt këtyre kryeqyteteve europiane deri më tani? It has very good ambassadors in the different countries. Forget London at the moment. Unfortunately, the right-wing Conservative Party led Britain out of Europe with its Brexit referendum. So for the time being, Britain has no influence over what Brussels decides, which is a great sadness for me and I think for Europe. But in the other countries, I don't get the impression. Jo, Kosova është një vend i vogël i varfër, ka ambasador shumë të mirë në vende të ndryshme. Harroja në Londrën, Partia Konservatore e krahut të djathtë të çoi Britaninë drejt Brexit. Tani Britania s'ka ndonjë ndikim mbi vendimet e Brukselit. Ky është trishtim i madh për Evropën, por në vendet e tjera nuk kam përshtypjen janë të paprekura. Dhe për këtë nuk mundesh të dërgosh kryeministrin spanjoll si ambasador në Paris, në Berlin, në Hag, në Dublin. Duhet bërë puna. Duhet të krijojmë një rrjet politik miq dhe mbështetjesh. Nuk e kuptova mirë pse duhet të flisni për këtë. Pse Albin Kurti nuk e ka bërë. Nuk mund të gjykoj vendimet e tyre. Ekziston miqësi e madhe, siç e dim, mes shqiptarëve dhe amerikanëve. Ka një grup shqiptarësh në Shtetet e Bashkuara që bën shërbime shumë të rëndësishme në çlirimin e Kosovës në vitin 1999. Por tani Amerika është shumë e qetë. Serbia dhe Kosova janë vende të vogla evropiane. Është problemi i Evropës, problemi i politikës së jashtme të Evropës. Bashkimi Evropian thotë janë lojtar të fuqishëm botror. Në rregull, rregullojeni shtëpinë tuaj. Do të doja të jepja ndihmën time në Kosovë dhe të krijoheshin lobe efektive. Miq që e din si funksionojnë politikat evropiane, por deri tani po flas për diçka të para 20 vjetëve që s'ka mbaruar ende. The European Union says we're a big new world player. All right, sort out your own backyard. And I think I would love to see, and offer my help, Kosovo and go out and lobby effectively, using friends who know how European politics works. But so far, I'm talking about 20 years now, the offer hasn't been taken up.
E kuptoj. Zoti McShane, çfarë mendoni për marrëveshjen e Brukselit dhe aneksin e Ohrit, që u prit me ovacione si e vetmja rrugdalje, si e ardhmja e normalizimit dhe më pas e njohjes reciproke në një moment të caktuar? Çfarë mendoni ju për këto marrëveshje? Sepse ekziston një thënie e famshme në Ballkan. Ne jemi shumë të mirë në pranimin e marrëveshjeve, por nuk jemi shumë të mirë në zbatimin e tyre në terren. Anybody from Brussels, and you mentioned Josep Borrell, but before that, Catherine Ashton was the European Union's High Representative when Britain was a partner in Europe. She tried quite hard. Çdo kush nga Brukseli dhe zoti Borrell kur ishte përfaqësuesi i Bashkimit Evropian në Evropë, u mundua shumë, edhe Federica Mogherini, u mundua shumë, gjithmonë u bllokua, pjesërisht ishte mosmarrveshje e shtyrë nga ana politike. Njërit grup nuk i pëlqen vendimi i kryeministrit, qeveria ndryshon, ka kundërshtime ndaj ndonjë kryeministri të ri. Kosova ka të drejta për njohjen politike si pjesë e politikës së brendshme. Zoti Vuçiç nuk mund ta analizoj, është shumë e qartë. Ai është si zoti Orban, është pasardhësi i presidentit Putin. Çdo perëndimi në Evropë. Nuk mendoj se dikush mendon apo shpreson se zoti Vuçiç do ta mbaj fjalën. Ne kemi nevojë për gjëra të reja. Kam shumë miq serb, shumë të arsimuar, njerëz me biznese, zyrtar evropian që duan vetëm të largohen nga Serbia. Nuk e duan Vučićin që qeveris duke kufizuar lirinë dhe shtyp lëvizjet opozitare. Ata nuk e njohin pavarësinë e Kosovës duke krijuar probleme siç e përmendet në Banjsk dhe kundër Sandulović. Kjo është krejtësisht e padenjë për një kom të qytetruar evropian. And they just want to get out of Serbia. They don't want to live in a country which is governed in a way with secret police, no press freedom, hatred against any opposition, and even the opposition leaders say they don't recognize Kosovo's independence, and a great deal of violence, as you indicated in Banjka and also against Mr. Sandulović, that is utterly unworthy of a civilized European nation. Zoti McShane, doja të kuptoja qëndrimin tuaj lidhur me politikën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj Kosovës. Ju përmendët miqësinë dhe lidhjet që ekzistojnë mes Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara dhe besimin që kanë politikanët e Kosovës tek Washingtoni, por duke patur parasysh faktin se presidenti Biden dhe të gjithë ambasadorët e tij në Ballkan kanë përvojë në këtë pjesë të botës. A prisnit më shumë nga administrata amerikane për gjetjen e zgjidhjes dhe zbatimin e saj? In terms of finding a solution and implementing it on the ground? Not really. Look, I'm sure that Washington would like that in Central America, that's Mexico and Honduras, Nicaragua and so forth, there would be more reasonable modern governments and maybe further south. Jo edhe aq, jam I sigurt se Washingtoni do ta bënte këtë në Amerikën Qendrore, Meksik, Honduras, Nicaragua dhe kështu me radhë, do të kishte qeveri më të arsyeshme moderne dhe ndoshta më në jug në Amerikën e Jugut. Kjo nuk ka ndodhur dhe ju duhet të pranoni sjelljen e liderëve me të cilët jeni përballur. Mendoj se presidenti Biden di se djali I tij ka shërbyer në Kosovë me ushtrinë amerikane si avokat në periudhën 1999-2000. Kam folur me zotin Joe Biden për Kosovën. Ai është I vetëdijshëm, ishte kryetari I komisionit të përzgjedhur të punëve të jashtme të Senatit. Ai ishte zëvendës president dhe kështu përveç se president, sigurisht, por tani shqetësimi kryesor, siç thash, është Ukraina. Një shqetësim I dytë është fuqizimi I Kinës si një forcë ushtarake që synon qartë të sfidojë Tajvanin. Ndoshta në një kuptim ushtarak, rregullat ekzistuese të lojës në mbar botën. Kosova është faktor shpërqendrimi, kanë trupat e KFOR-it atje. E din që nuk ka gjasa të jetë aq e dhunshme sa ishte vite më parë. Pra është vetëm një pikë problematike e botës dhe shpresojmë që një ditë në Serbi të ketë një pozicion më të bashkuar të Kosovës në Prishtinë dhe punë më efektive politike përmes aleatëve të tyre si Edi Rama. Ai është një mbështetës I fortë, e kam dëgjuar duke folur për Institutin Mbretëror të Çështjeve Ndërkombëtare këtu në Londër, duke e shpjeguar Kosovën në mënyrë shumë efektive. Ai flet shkëlqyeshëm anglisht dhe frëngjisht, por përsëri edhe Edi Rama
i cili është një figurë politike shumë admiruar në Evropë, nuk mund ta zëvendësojë veten me Prishtinën, por nuk mendoj se ka ndonjë ndikim të vogël në atë që bën Aleksandar Vuçić. Explaining Kosovo very effectively. He speaks excellent English, he speaks excellent French, but again, even Edi Rama, who's a much admired political figure around Europe, can't substitute himself for the Pristina, nor can he have, or I don't think he has any tiny influence over what Aleksandar Vuçić does. Zoti McShane, një shprehje tjetër e juaja ishte shumë interesante, ndaj doja ta ndaja me ju dhe të kuptoja më shumë. Ju shkruani, nëse ish presidenti Trump, kandidat për shtëpinë e bardhë, me që kemi hyrë në fazën zgjedhore, pra nëse Trump do të jepte një intervistë dhe do t'i kërkohej të përmendte vetëm 2 shtete në Ballkanin Perëndimor, ai do kërkonte pushim dhe ndihmë nga dikush. Ai nuk e njeh fare rajonin. Por nëse Trump kthehet pronari i shtëpisë së bardhë, çfarë prisni diplomatikisht prej tij në raport me dialogun midis Serbisë dhe Kosovës në këtë pjesë të botës? Not a lot. Nothing happened in 4 years that President Trump was president in 2016 and 2020. Jo shumë, asgjë nuk ndodhi gjatë viteve kur presidenti Trump ishte president në 2016 dhe 2020. Ai duket se do të mbështet Putin, zoti Putin, për t'i dhënë fund konfliktit në Ukrainë sipas kushteve të Putin. Me fjalë të tjera, Rusia do të pushtojë fuqinë ushtarake dhe të pushtojë një pjesë të një shteti sovran të Kombeve të Bashkuara, pra Ukrainën. Nuk më kujtohet që presidenti Trump të ketë bërë asgjë në Ballkanin Perëndimor. Sinqerisht, dyshoj shumë sa ai e di dallimin midis Prishtinës dhe Filadelfias. He knows the difference between Pristina and Philadelphia. Kuptoj. Zoti McShane, pak ditë më parë, presidenti Vuçić ndau mbi 700 milion euro për pajisje të reja ushtarake vetëm gjatë këtij viti. Kjo ndodh në kohën kur Serbia po blen armë nga jashtë dhe ju e dini nga vijnë ato. Serbia është rrethuar ndërkohë nga vende anëtare të NATO-s. Në Bosnjë dhe Kosovë ka gjithashtu prani të NATO-s në një formë apo në një tjetër. Sipas pikpamjes tuaj, pse po armatoset Serbia? Why is Serbia arming itself? Authoritarian excuse me, and nationalist leaders like their toys, like their military toys, and it keeps the generals. Më falni, liderët nacionalistë i kanë qef lodrat e tyre, i kanë qef lodrat e tyre ushtarake, i lumturojnë gjeneralët. E njëjta politikë është në Turqi, e njëjta politikë në një farmase në Greqi. Rajoni ka shumë armë. Nuk do të përdoren kurrë ose ka shumë pak gjasa të përdoren. Askush nuk do ta sulmoj Serbinë, askush nuk do ta pushtoj Serbinë për hir të Zotit. Këto janë vetëm shpenzime ushtarako industriale që kopjojnë Putin, i cili e ka kthyer ekonominë ruse në një ekonomi lufte, në një ekonomi armatimesh. Ka punësuar shumë qytetarë rusë si punëtorë në industrinë e armatimeve dhe i paguan mjaft mirë, ka futur njerëz në ushtri. Është një funksion i viteve të fundit të regjimit të Putin. Është një tragjedi absolute për popullin rus dhe për të gjithë rajonin. Siç thash, mendoj se kancelari Scholz ka takuar zotin Vuçić 1-2 herë. Zoti Scholz është inteligjent dhe shumë i zgjuar, por zoti Vuçić nuk dëgjon askënd. Chancellor Scholz has met Mr. Vuçić once or twice. I mean, Olaf Scholz is a very smart, intelligent guy, but Mr. Vuçić doesn't listen to anybody. Kuptoj, zoti McShane, duke ditur ekspertizën tuaj të thellë në rajon, desha t'ju bëja një pyetje specifike për një shqetësim madhor që kanë shqiptarët në Kosovë, pra lidhur me asociacionin e komunave me shumicë serbe. Në thelb, ata i shqetëson fakti se nëse krijohet ai asociacion, ai do të jetë një tjetër Republika Srpska në Kosovë. Cili është qëndrimi juaj? Ka rrezik për këtë gjë sipas vështrimit tuaj? In Kosovo. What is your take on it? Is it that dangerous according to your perspective? I can't tell. The plain fact is that when the war stopped, there were many Serbs living in Kosovo, and were they made welcome? Were they
accepted fully. There were brutal members. S'di të them, fakti është se kur lufta mbaroi kishte shumë serb që jetonin në Kosovë. Ata u mirëpritën, u pranuan plotësisht, kishte kujtime brutale. Të gjithë e dim dhunën mes serbëve dhe shqiptarëve të Kosovës në vitin 1999 dhe masakrat që ndodhen në spastrimin etnik në të dyja anët. Të jemi shumë të qartë, popullsia shqiptare në Kosovë nuk i ka duart plotësisht të pastra. Ishte në nivel spontan dhe nivel fshati, nuk mendoj se ishte organizuar dhe orkestruar në një nivel të lartë shtetëror. Kam shkuar në shumë nga fshatrat serbe kur kam qenë ministër. Shkova nëpër kisha. Nuk mund ta shmangja që shumë nga kishat më të rëndësishme ortodokse në rajon ndodheshin në Pej dhe në vende të tjera në Kosovë. Kështu s'po bëhen përpjekje të mjaftueshme për të shpjeguar dhe për të mirëpritur plotësisht serbët si qytetarë të Kosovës. Në Irland, për shembull, mund të jeni qytetar irlandez dhe britanik me kombësi të përbashkët, nuk ka pasur kurrë një problem me këtë. Kështu që mendoj se nuk mund të vlerësoni pastrimin e të gjithë serbëve nga Kosova. Kjo do të ishte qesharake dhe thjesht nuk ka qenë mjaftueshme puna e pajtimit në të dy vendet për të kapërcyer pasojat katastrofike të luftës prej dekadash. There's never been a problem with that. I think you can't ethnically cleanse all the Serbs out of Kosovo. That would be ridiculous. And there has been there's just been not enough reconciliation work, I'd say, in both countries to get over the disastrous consequences of the decade of the Milosevic wars. Po e afrohemi fundit të kësaj interviste zoti Mekshenj, por doja të ndaja me ju një ide që u artikulua në këtë studio nga ish presidenti i Republikës së Kroacisë Stipe Mesić. Ai tha një fjali që më duket shumë e rëndësishme. Sipas tij, serbët pas luftrave në Ballkan nuk kaluan në për të njëjtin proces si gjermanët pas luftës së dytë botërore. Mesić këmbguli se serbët edhe sot, në vend që ta kritikojnë Milosevicin për fillimin e luftrave, e fajsojnë atë sepse ai nuk i fitoi ato. Pra, problemi mbetet tek serbët, duke patur parasysh se kjo shoqëri nuk ka kaluar nëpër një katarsis të duhur. Pra është ende një lloj gjëmbi në Europë që do të mbetet përherë problematik. Jeni dakord me qëndrimin e tij për situatën? Proper catharsis, it is still a thorn somewhere in Europe which will always be problematic. Do you agree with his take on the situation? I don't like the idea of condemning a whole people. I remember when Tony Blair formed the government and he named a very brilliant foreign minister, Robin Cook, who died young. And I worked with Robin in the Foreign Office. And when Mr. Cook came back from Croatia... Nuk më pëlqen ideja e përfshirjes së të gjithë njerëzve. Më kujtohet kur Tony Blair formoi qeverinë dhe emëroi një ministër të jashtëm shumë të shkëlqyer, Robin Cook, i cili vdiq i ri. Kam punuar me Robin në zyrën e jashtme. Kur zoti Cook u kthye nga Kroacia, tha se ishte e pabesueshme. Takoi zotin Tudjman, ai ishte fashisti i fundit në Evropë. Mbaj mend si ministër që duhej të bllokoja Kroacinë që ta ndarsohej në BE, sepse ata nuk do të dorëzonin një agjent të përgjithshme. Ku u gjetën krime të rënda lufte në Hag, u gjetën zgjidhje. Më bën shumë më tepër përshtypje me qira fjala që kushdo në Kosovë që është akuzuar për krime lufte, qoftë edhe në mënyrë të pasakt, u ngrit me njëherë në Hag, u dorëzua plotësisht. Më kujtohet se kam biseduar me Ramush Haradinajin për këtë, padyshim me Hashim Thacin, në këtë gjyq të rrejshëm që është organizuar nga urrejtja e tyre ndaj tij. Por zoti Mesić është njeri i mirë, por u desh shumë kohë para se edhe Kroacia të kapërcente disa nga krimet e kryera teksa u nda nga sundimi serb ose nga sundimi i trashëgimisë Tito në ish Jugosllavi. Nuk mendoj personalisht se është e kotë në politikë të shkosh duke vënë gishtin dhe duke thënë se jeni njerëz të këqinj. Ne jemi njerëz të shenjtë dhe nuk mund të silleni si të tillë. Duhet të punoni gjithkohës me politikën. Mendoj se Greqia mund të luajë një rol shumë më të madh, por siç thash, duhet të shkojë dhe të flas gjatë gjithë kohës për të qenë prezente në kryeqytetet evropiane, për të shpjeguar pse ajo që po bën Milosevic, më falni, ishte lapsus interesant. Ajo që po bën zoti Vuçić është shumë e dëmshme për të gjithë Evropën në pjesën e Evropës juglindore të të gjithë kontinentit. I think Greece could play a much bigger role. But as I say, you've got to go and talk all the time to be present in European capitals to explain why
what Milosevic is doing, sorry, that's an interesting slip of the tongue. What Mr. Vuçić is doing is so damaging to the whole of Europe in this southeast European corner of the entire continent. Ndoshta pyetja ime e fundit për ju, zoti Mekshenj. A e shihni këtë proces, pra të dialogut politik, përpjekjet për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Serbisë dhe Kosovës, tani që kemi hyrë në fazën zgjedhore në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe brenda Bashkimit Evropian dhe në shumë vende të tjera europiane. Pra, a besoni se ky proces do të zvarritet përgjithmonë, apo le të themi të paktën gjatë vitit që jemi 2024, even for 2024? I fear so, because the bottom line, I end as I started, imagine France and Germany not reconciling their differences around about 1950. Kështu mendoj, sepse në fund e theksoj, imagjinoni sikur Franca dhe Gjermania të mos i kishin sheshuar fërkimet e tyre rreth vitit 1950, duke krijuar sindikata të reja ekonomike që të ketë tregje të hapura të paktën për mallra. Dhe gjetja e liderëve në të dy vendet, si Adenauer, Schumann, të cilët ishin të përgatitur për të lënë pas të kaluarën në të njëjtën kohë duke nxjerrë në gjyq të gjithë njerëzit që u sollën keq, veçanërisht në Gjermani gjatë pushtimit të Francës. Nuk duket se e kemi atë veçori udhëheqjeje veçanërisht në Serbi. Nuk e kishim. Mendoj se zoti Vuçić që ka ditur me kohë dhe derisa të shfaqet një brez i ri liderësh politik në Serbi, them se tensionet do të vazhdojnë. Nuk mendoj se do të shpërthejnë në dhunë ushtarake në shkallë të lartë si në vitet 90, por gjithnjë më shumë njerëz në të gjithë rajonin do ta braktisin. Britania ka pasur shumë vështirësi me shqiptar të parregullt pa dokumente. Të rinj që nisen për të ardhur për të punuar në Britani dhe vinë përmes kanalit. Të gjithë ju e dini historinë më mirë se unë. Përsëri, ky është veprimi të gjithë rajonit duke mos pasur një perspektivë ekonomike, një perspektivë politike, një perspektivë për të mbajtur familje dhe për të qenë për ata që duan të jenë. Është çmenduri sepse është një nga pikat më të bukura në botë. Duhet të jetë qendër e madhe turistike. Ka presione për metalet e rralla të tokës si mineralet e të tjera që mund të nxirren. Është një rajon që ka shumë për t'i dhënë Evropës, por jo me një udhëheqje politike që ka sot. An economic perspective, a political perspective, a perspective for bringing up their families and being for whoever they want to be. It's crazy because it's one of the most beautiful regions of the world. It should be a huge tourist center. There's precious, rare earth metals, there's other minerals that could be extracted. And it is a region that's got a lot to give to Europe, but not with the political leadership it has today. Zoti Dennis Mekshenj, ju falenderoj shumë për kohën dhe pikpamjen që ndat me shikuesit e Euronews Albania. Ju jam jashtëzakonisht mirënjohës zotëri. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë. Mirupafshim. Faleminderit. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Deri në takimin tonë të radhës nga unë Franko Egro, faleminderit për vëmendjen dhe miru takofshim.